Në ditën që njeci dita e luleve në Shkodër, qytetarët janë bashkuar dhe kanë hedhur lule në ujrat e lumit Puna, aty ku ndërprej në mes jeta nënës dhe tre fëmijëve të saj. Në gretarja bashkisë Shkodër Teuta Qyteza, tha se sot festa në Shkodër u kthye në dhimbje, pasi katër lule të bukra i mungojnë qytetit. Në këtë ditë që Shkodrës e fali 6 majin ditën e luleve, në kërkim të disa luleve shu shkputen tragikisht në jeta. Në qytetin e Shkodrës është bërë më tashmë traditë që të festohet 6 maji me fëmijë, me lule, me koncerte, me këngë, me recitime, por sot të gjithëve i mungon të diçka thelpsore, shpirtënore këtij gëzimi. Është ky kërkim që vazhdon ende të bëhet, sepse ende nuk janë gjetur tre trupa për cilën asgjë s'na ndalon të shpresojmë se mund t'i gjejmë gjallë. Por ama e kemi Eriseldën të gjetur, të pajet, dhe që cila sot përcillet për mbanesën e fundit, që si nënë, si gru, si përfaqësuese e bashkisë Shkodër, ndihem shumë e trishtuar dhe e pikëlluar. Ajo ftoi gratë të denoncojnë dhunën, fëmijët që shohin nënën të dhunohet, gjyshet që dëgjojnë debate pas dyerve të mbyllura, në mënyrë që këto raste të parandalohen dhe të mos jenë vetëm. I bëj thirrje të gjithë grave, vajzave, edhe atyre fëmijëve që shohin dhunë mes prindërve, edhe atyre nënave që dëgjojnë pas dyerve çifteve që po grinden e nuk denoncojnë dhunën, mos heshtni. Jo kur është dhunë. Kur është dhunë nuk mjafton të qani e të kujtoni. Duhet të ndërhym të denoncohet në instancat që janë të caktuara, të profilizuara për këtë punë. Bashkia Shkodrës ofron shërbime pikrisht për këtë punë, për gratë të dhunuara, për viktimat të shpëtuara, por ama duhet i parandalojmë ata. Mrapa nuk vlenë, vlenë për sensibilizim, por ato vetë ikin nga kjo jetë, duke shkaktu plak the dhe familjeve tyne, por edhe shoqërisë.